Për ju që keni në addiction, në cigare, në alkool, në drogë, në bixhoz, e dini që këto addictions janë formë vetvrasje? Ti nuk është se po mundohesh me vra veten me koshiencë plot, por subkoshcienca jote po ama. Këtë e kam vërtetuar me eksperiment që kanë bërë me ca mi laboratori. Jepshin mive në një tas ujë, në një tas ujë me drogë, zgjidh cilin dush. Të gjithë mitë e kafazit, pa përjashtim, zgjidhnin gjithmonë ujin me drogë. Është ujë me diçka tjetër, pse duhet pish thjesht ujë? Puna është se nëpër natyrë zakonisht kafshët nuk para i hanë gjërat që e dinë që do i bëjnë keq, sepse mund ta ndjejnë që do i bëjnë keq. Këto e ndjejnë dhe prapë vazhdojnë e pinë. Kështu që studiuesit vendosën me i rrit dozën. Sa më tepër i rrisje dozën, aq më tepër e pinin, derisa fillon me vdek, prapë vazhdojnë e pinin. Edhe nëse i shihnin shokët e vet të vdek, vazhdonin e pinin. Por gjithçka, komplet situata e sjellja mive ndryshojnë momentin që i çun lodrat e kafazi. Momenti që i çun lodrat e kafazi, për shembull ca topa ose atë gjën që rrotullohet, tash i ke dhënë diçka me bë. Askush nuk e piu më ujë me drogë, gjithë pinë ujë normal. Me sa duket o plak, këto mitë thjesht vunin nga depresioni, nuk ishin ç'a me bë aty te kafazi, kështu që zgjedhin ujin me drogë, edhe pse dinë që do i vrasi, sepse është më mirë nëse i vret. Ç'a të bëjmë këtu? Do të kuptoni që miu është shumë më pak i zgjut se ti. Miu nuk ka aftësi logjike me logjiku këtë gjë. Thjesht ndjek subkoshiencën. Ajo i thot me e pi dhe thjesht e pin. Pse ta jep këtë sinjal subkoshienca? Sepse është më mirë të ndjesh dhimbje edhe të vdesësh mas në ca raste, se sa të ndjesh depresion dhe trashje. Fakti që ti pi cigare, pi alkool ose lu bixhoz për shembull me përballu stresin, tregon që truri jot ka vendosur me të vra. Pranoj ose jo, kjo është e vërteta. Jeta jote është shumë stresuese, ty nuk pëlqen fare jeta jote, kështu që ke vendosur me e vra veten duke pi cigare. Avash avash, sepse ke vurë që kjo të vret. Shpresoj ta shohësh me sy tjetër kur të vikoha me Enes prap. Doni më bëj një 30 veta të vendosim gjithë me e lëm bashkë, si thoni?